Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha sot se gjithë Ballkani Perëndimor ka vendin në Bashkimin Evropian dhe se duhet i bashkohen atij së bashku, duke folur në konferencën rajonale të biznesit të Mbretërisë së Bashkuar dhe Ballkanit Perëndimor, ndërtimi i së ardhmes në Beograd. Vučić tha se është e rëndësishme që të gjithë të kuptojnë se Ballkani mund të bashkohet brenda kornizës së Bashkimit Evropian. Ne kemi nevojë për kufi të hapur sepse kështu do të kapërcejmë të gjithë kufit politik, mund të kontribuojmë më shumë kur punojmë së bashku, tha presidenti i Serbisë. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani nënshkroi vendimin për shpërndarjen e kuvendit pas një takimi ku morën pjesë krerët e partive politike në Kosovë. Tesa për takim erdhi pasi Glau Konjufca nuk mori votat e mjaftueshme për të formuar qeveri në seancën e djeshme. I takon presidentes Osmani të thras zgjedhje të jashtëzakonshme të cilat duhet të mbahen brenda 40 ditëve. Lëvizja Vetëvendosje propozoi që zgjedhjet të mbahen me 28 dhjetor, kur për shkak të festave të Krishtlindjeve do të ketë shumë shqiptar nga diaspora në Kosovë. Partia Demokratike e Kosovës, siç njoftoi kryetari i ri i saj Bedri Hamza, kërkon që zgjedhjet të mbahen me 21 dhjetor, që është edhe qëndrimi i Ramush Haradinajt. Lazar Stević, gazetar nga Mitrovica Veriut, vlerësoi se qytetarët nuk do të motivohen të dalin masivisht në zgjedhjet e jashtëzakonshme, por ai gjithashtu nuk beson se do të ketë ndryshime drastike në vota. Stević beson se lista serbe do të jetë një faktor shumë i rëndësishëm në formimin e qeverisë së re, kështu që duhet të luajë shumë zgjuar dhe të shfrytëzojë pozicionin në mënyrë që të mund të marrë vendime në kuvend për të mirën e popullit serb. Analisti politik Nejmedin Spahiu thotë se rezultatet e zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare do të jenë pak a shumë të njëjta me ato të nënshkurtit, që do të thotë se kriza do të thellohet. Ajo që ndodhi me nënshkurt deri më sot, sipas tij, është një shenjë e mungesës së patriotizmit në Kosovë, e cila karakterizon të gjitha partitë politike që përfaqësojnë popullsinë shumicë. Docenti i Fakultetit të Shkencave Politike Stefan Zurlić theksoi se skenari nga i cili të gjithë në Kosovë kanë frikë është se zgjedhjet e reja nuk do të zgjidhin asgjë si rrugdalje. Ai sheh një marrëveshje të vetëvendosjes me ndonjë opsion politik ose koalicion të gjerë të partive opozitare. Pas seancës së dështuar të djeshme të kuvendit, Kosova rrezikon të humbas rreth 200 milion euro të parashikuara nga marrëveshja e Bashkimit Evropian dhe Bankës Botërore, sepse marrëveshjet ndërkombëtare nuk janë ratifikuar në parlament, raporton koha ditore. Vonesa në formimin e institucioneve mund të çojë edhe në një kolaps financiar që mund të ndikojë në pagat, pensionet dhe funksionimin bazë të Kosovës, sepse Kosova ndoshta do të hyjë në vitin 2026 pa buxhet të miratuar, sipas portalit të Prishtinës. Ish ndihmë sekretari amerikan i shtetit Philip Ricker tha se Kosova ka nevojë për një qeveri që mund të bashkëpunojë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe që është e gatshëm të zbatojë atë për të cilën është rënë dakord. Ricker deklaroi në një intervistë për Kosova Online se është bërë shumë pak në procesin e dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës në 10 vitet e fundit dhe se palët duhet të përfitojnë nga angazhimi i përfaqësuesit special për dialogun Peter Sorensen. Lidhur me gjyqin e Haag kundër ish udhëheqësve të UÇK-s, ai thotë se dëshmia e generalit Wesley Clark dhe ambasadorit Christopher Hill mund të jetë shumë e rëndësishëm për mbrojtjen. Dhomat e specializuara të Kosovës njoftuan se të gjitha seancat dëgjimore në rastin kundër Hashim Thaqit dhe të tjera të planifikuar për nëntor dhe dhjetor janë anuluar. Vendimi u marr pas konferencës së statusit të mëngjesit të sotëm dhe Këshilli Gjyqësor njoftoi se do të shpall hapa të mëtejshëm deri në fund të javës. Përndryshe, zyra prokurorit të specializuar dhe mbrojtja udhëheqësve të akuzuarve të ish UÇK-s kërkuan që dosjet përfundimtare të çështjes të dorëzohen deri me 30 janar, ndërsa argumentet përfundimtare pritet në fund të marsit dhe më shumë se 2 vjet që nga fillimi i gjyqit dhe 5 vjet pas arrestimit të 4 të akuzuarve.
Moti nesër me vranësira dhe reshje shiu, ndërsa reshje shiu me bubullima pritet në jug dhe juglindje, reshjet e dendura shitej pritet gjatë mbrëmjes dhe natës. Në veritë dhe perëndim të vendit pritet një ftohje më e fortë dhe temperaturat do të sillen nga 4 deri në 8, kurse ajo maksimale ditore deri në 20 gradë Celsius.